Estás comigo, MC Este? Tani, curtuat me propozim të partis ose koalicioni të partida. Pra, që t'as pigojmë shumë të jeshtë. Para zjedhor, apo pas zjedhor. Atere, Edi Rama nxori sytë për të vënë vetullat. Kur desh t'hiqte koalicionin nga neni 68, sepse donte ta hiqte koalicionin zjedhor, harroj që të hiqte edhe termin koalicion të kneni 96. Neni 68, ti mos t'ja bëjmë shumë teknike një, në vitin 2008, në mënyrë të qëllimshme, u vendos termi koalicion zjedhor. Po. Dhe kjo edhe interpreton të edhe koalicioni si mas neni 96 në të njëtën formë. Kjo nuk ka shkuar kur në gjykatë kushtetuese që dikush ta provoj. Por, do të ishte, po themi praktika, çonte të kjo. Kur hoqi termin koalicion zjedhor, mbeti vetëm termi koalicion i nenit 96. Po. Dhe qëfar kemi të ka i nen? Ne mund të kemi formim qeverie kur me njerë në bazë zjedhjeve, por mund të kemi dhe 2 vite në bazë zjedhjeve kur bie qeveria pare dhe vjen një qeverie dytë. Apo jo? Dhe 2 vite në bazë zjedhjeve nuk mund të mos ekzistoj më koalicion zjedhor. Partit janë shpërbërë, kam bërë që tjetër. Pra, vlen vetëm kriteri numerik. Ai grupim partish politike në parlament që zotron numrin më të madh të mandateve, jo domosdoshmërisht 71, por numrin më të madh mandateve se ndjeksi më i afër që mund të jetë koalicion ose parti tjetër, ai merr të drejtën t'i propozojë presidentit postin e kryeministrit. Presidenti ja jep mandatin. Mund të ta marr pa konkretisht ta kuptoj publikut. Le ta bëjmë shumë thjesht. Në rast se Partia Socialiste 26 prill. Po. Konfirmohet. Po. Një koalicion që është i opozitës, i cili ka le të themi 69 mandate. Partia Socialiste 60 më pak se sa 65. Edhe pse nuk ka majorancën koalicioni politik PD, LSI dhe partitë të tjera, ka të drejtën t'i propozojë presidentit të Republikës mandatin, të marrë mandatin për kryeministër. Po, quhet koalicion ky, sepse ju nuk jeni koalicion për asgjë. Është koalicion. Atëherë neni 96 flet për koalicion politik kushtetues, që më pas, pas votimit që ka përsëri pika e parë, kthehet në koalicion qeveritar. Kush u një juve si koalicion nga Partia Ligjore? Ju keni vetëm marrëveshje me LSI. Atëherë interpretimin e parë. Atë e një kushtetuta, po interpretimin e parë të dispozitës kushtetuese e bën presidenti i Republikës. Është ai që ka tagrin. Pra, nesër nuk mund të thotë Edi Rama, atëherë, Edi Rama ka të mbyllur këtë histori. Ja, një moment. Pra, e gjithë përpjekja për prishje koalicionin kryeste. Dakor, dakor, kjo është e qartë përpjekja. E unë betejën, se s'kuptoj që kishtë lënë në 96. Pra, në rast se Partia Socialiste pretendon, ka 65 deputet, po themi. 60 sa... Do kjede më pak. Po, po i ndajmë të tjerat, po sigurisht janë poshtë 65-es dhe PD-ja dhe LSI-ja. Mundet, zoti Rama, të thot, unë jam partia me numrin më të matë po, të votave. Po, por ka edhe opcionin tjetër që ka në 96. Është koalicioni që ka më shumë se sa partia. Po, ose? Po, ose është pikrish për këtë. Okay. Njëri ose tjetëri. Kush ka më shumë? Okay. Pra, kriteri është asë fituse, zoti Blik Basha. Mund ndryjë për interpretim apo s'ka nevojë? Gjykata kushtetuese mund ndryjë vetëm nëse ka, një kërkesë. Nëse gjykata kushtetuese do të ketë numrin e mjaftueshëm për të marrë një vendim, se mund mos ketë numër për të marrë vendim, dhe ndërkohë qeveria është bërë, është mbyllur kjo histori, ne nuk kemi rastin e Kosovës. Kosova kishte një impas dhe u detyrua të ndryhte gjykata kushtetuese, se jepte gjithmonë partisë më të madhe. Ne kemi zgjedhur kush ka më shumë mandate? Dhe mbasi, ka dhe disa që janë përpjekur të interpretojnë qëllimisht gabim, paragrafin e parë që thotë, e merë njerë partia me madhe, pastaj e merë partia e dytë, pastaj e merë, nuk ka ekziston kjo. Mbas raundit parë, që e zaurohet, mbas raundit parë, kur e zaurohet e drejta e koalicionit, ose partisë, se mund të mos marrë 71 mandate, i linde drejta presidentit Republikës vetë, në konsult me partitë, të gjej ai kryeministrin, jo më partia më e madhe dhe partia më e vogël, por gjen ai majorancën dhe mandaton kryeministrin. Okay. Dhe nëse dhe kjo dështon, i lindet drejta parlamentit t'ia propozoj kryeministrit. E gjen ata. Se si deri më sot nuk kemi ardhur te kjo etapë. Dështoi dhe e treta shpërndahet parlamenti. Pra, kushtetuta nuk synon impase ciklike brenda për brenda parlamentit. Po është interpretimi pra. Kush ka më shumë? Kush e ka tagrin e interpretimit? Atëre, interpretimi është shumë i thjeshtë. Kriteri është numerik. Kush ka më shumë mandate? Grupimi asë partia vetme që ka më shumë mandate në krahasim të tjerët, interpretimin e bën presidenti i Republikës.